Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahun e farandrojmë, atë e madhrojmë, për ti ndim dhe falje kërkojmë salavatet dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem një dërgjim. Muslimani me qërë vazhdimisht e logarit vetën e vetë. Këtë kote si fyrit ndalu dhe mendo. Qka bëre? Sa bëre? Si e bëre adhulimin tanë? Ulemat ne kam su që muslimani duhet vazhdimisht e logarit vetën. E para, para se ta bën një vepër. E dyta, gjatë veprimit të veprës. E treta, gjatë pas përfundimit të veprës. Logari para, gjatë dhe pas. Dhe kështu ki kontrol mbi veprat e tuja. Kujtoje ajeti ku Allahu Gjellera thot, ja ju e ledhine amenu, u altendhur nefsun me dhe kademet ligat, u të takullah. O ju besimtar, keni fikë Allahun, ja ju lidhina amën i të kullahu al të ndhur nefsun ma dha kaddem e ligat. O ju besimtar, keni fik Allahun dhe letë qikon se cili për jush që ka bërë për nesër. E për nga meri sallallahu aleyhi wasallam dhe ke hasibu enfusekum kable entu hasibu o vazinu amalekum kable entu uzenu o të zejenu li jomu il ardil akbar logarit në vetën paraset logaritëni peshoni vebet e juaj paraset peshon dhe stolisoni për ditën e paracitje së mëve. Nëse nuk është logaritja e pranishme në jetën tonë, edhe kjo është njëra prej synimeve dhe objektive të agjërimit dhe të Ramazanit, që të na bën njerëz që kemi vetë kontrol dhe kemi vetë logari, që vazhdimisht e kemi të qartë hesabin tonë, ku jemi, edhe ku dojna me shku, dhe sa na duhet për me arrit atje ku dojna me shku. Dhe për këtë shkak, tani në këto net e fundit, veç filloj e logarinë, si e fillove, a ishe i përgatitur sa duhet për këtë Ramazan? Si e bëre këto ditë që kaluan, si i kalove? Çfarë adhurime e bëre? Në sasi dhe në cilësi, çfarë kvaliteti kanë adhurime që i bëre? A janë sinqerta për Allah? A janë konform sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Apo mos vall i ke bosh kele shko? I ke bosh si është tradit? Jo për Allah dhe jo si ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Logaritë edhe pas përfundimit të veprave, a thu vall këto vepra do të arrin të Allahu. Do të shkojnë te Allahu po do të mesën në dunjë. Se Allahu kur ambullat me ngjaa bil hasanati falu ashru amthaliha. Kush vjen me veprën e mirë 10 fish përblehet. Do të ka vepra që nuk mrin te Allahu dhe xhelal. Vin me laçet në mëngjes në sabah, edhe në qini, edhe i marrin veprat tona, edhe i çojnë te Allahu dhe xhelal. I marrin tonë dhe tentën, edhe i çojnë te Allahu dhe xhelal. E ka do vepra që vin me laçet me i marrë si marrin, pse? Si janë sinqerta, nuk janë si pas asaj që ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Logarit e vetën tone. A je këtu pari? Apo si pas kësaj matematike ti i ketë je out, je jashtë. Për këtë shkak muslimani i menqur, muslimani i devotshëm, vazhdimisht e logarit vetën e ti. Dhe përgatitet, i jep përgjigje pyetjeve që ka me parashtru Allahu tash në dynjo, që nesër ta ketë letë edhe kollaj. O Allah, na jep logarit e letë, ndit në kiametit, sepse thoshte Aisha radhiyallahu anha men nuk ishe el hisabe fakat udhib, ati që i polemizohet logaria ditë në kiametit, a njeri do të ndëshkohet, vetë polemika e ibadetit është ndëshkim. Andaj o Allah na leto logarin dë njo që të kemi logarit e letë në akhiret, në bëm për atyre që jemi të vetëdishëm për hesapet tona, ti kalojmë si është malet këtë dë njo para se me ardhë dita me dhonë logari për Allahu dhe gjelal. Allah i na dhash hajrin dhe të mirat dhe bereqetet. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.